Temperaturat e larta të muajit janar kanë shënuar rekord në shumë vendet e Europës. Si rallëherë më parë, ditët e para të janarit në Varshavë të Polonisë, temperatura arriti në 18 grad Celsius, 4 grad më shumë se mesatarja. Në Bilbao të Spanjës 25 grad, 10 grad më shumë se mesatarja viteve të fundit. Në Zvicër, një vend malor ku në fillim të çdo viti mbahen kampionatet botërore të skive, këtë vit edhe në zonat mbi 1500 metra nuk ka patur reshje dëbore. Në disa zona ku temperaturat këtë muaj duhet të ishin në minus grad në ditët e para të janarit, u regjistruan dhe temperatura deri në 15 grad Celsius. Kjo ka bërë që garat e skive të zhvillohen me borë artificiale. Biznese turistike dimërore kanë nisur të raportojnë humbje kolosale dhe anulime të prenotimeve për shkak të mungesës së borës. Temperaturat e larta dhe jo të zakonshme për stinën janë regjistruar dhe në Gjermani, Ukrainë dhe Francë. Ndërsa Europa po përballet me rritje të temperaturave në mes të dimrit, Amerika e Veriut ndodhet në një prej stuhive më të ftohta të viteve të fundit. New Yorku, Texasi dhe shumë vende në Amerikë kanë regjistruar temperatura që shkojnë deri në minus 35 grad Celsius. Acari dhe ngricat kanë shkaktuar bllokim të miliona qytetarve dhe mungesë të energjisë elektrike.